Keni shpresa se ky për shpejtim për rrugtimin e vendeve si Yni, si Shqipëria dhe Bashki dhe vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor do të ndodhë sa afërmi? Tem unë i qëndroj asaj që kam thënë edhe përpara sa të hapeshin negociatat. Kur ne i kishim bërë të gjitha detyrat e shtëpisë, edhe rrinim pristim dhe merrnim refuzim pas refuzimi, kam thënë që ne meritojmë çelin e negociatave. Por, sepse nuk po kërkojmë të bëhemi antarë të Bashkimit Evropian, po të hapim negociatat. Jemi gati për të hapur negociatat, nuk jemi gati për të qenë antarë të Bashkimit Evropian. Që do të thotë që procesi i negociatave është një proces që ne duhet ta bëjmë për veten tonë. Jo për Luksemburgun, apo për Francën, apo për Gjermaninë, për veten tonë, sepse është një proces që do të na ndihmojë jashtëzakonisht dhe do të na ndihmojë historikisht që përmes përmbushjes atyre kritereve që tha Xavier, ne faktikisht të ndërtojmë shtetin evropian këtu në vendin tonë dhe pastaj të jemi pjesë e familjes europiane si një shtet antar. Procesi i negociatave është një proces fantastik, transferimi i dijes institucionale të Bashkimit Evropian që ndihmon vendet që negociojnë të ngrenë të gjithë arkitekturën institucionale të nevojshme për qytetarët e tyre. Kështu që ne nuk kemi arsye të kërkojmë përshpejtime artificiale për shkak të luftës në Ukrainë. Madje, madje, unë edhe në Kiev, ju e dëgjuat, e thash që uroj që ukrainasit statusin e kandidatit mos e marrin si një futje në Bashkimin Evropian, sepse do zhgënjehen. Do kërkoj kohë të gjatë edhe për Ukrainën, pavarësisht se lufta është në Ukrainë. Kështu që nuk kishof të lidhura këto dyja. Por, unë mendoj që për shkak të kësaj situate, ne bashkarisht duhet të përshpejtojmë procesin e përafrimit politik mes vendeve që negociojnë, ose jo antare, dhe vendeve antare, në aspektin e asaj që presidenti Macron e quan një komunitet i ri politik, apo që presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel e quan thellim i procesit të europianizimit të të gjithëve së bashku. Kështu që në këtë aspekt ne kemi ide tona, të gjithë kanë ide të tyre, ne po punojmë edhe me qeverinë holandeze për të pasur një propozim për bashkët se si mund të bëhet ky thellim. Dhe ky është i proces që po mund ta përshpejtojmë. Por procesi i antarësimit nuk ka çfarë përshpejtohet përveçse duke përmbushur detyrat. Dhe këtu nuk kemi çfarë kërkojmë. As kryeministri i Luksemburgut, as presidenti i Shitit Evropian, as presidenti i Francës, as kancelari i Gjermanisë, sepse kjo është detyra jonë. Ne duhet të bëjmë detyrat tonë. Dhe do t'i bëjmë për veten tonë, jo për Europë. Momenti që ne i bëjmë detyrat, atëherë do themi, siç thamë më parë, tani jemi gati, tani ne nuk jemi gati.